miq, të kërkosh falje sepse ke vepruar gabimisht ose ke thënë ndonjë fjalë jo të qelluar, ke ofenduar apo lënduar dikënd, është një cilësi jashtëzakonisht e çmuar për një njeri i cili është formuar në kuptimin e plot të edukatës së tij personale. Mi po unë mendoj se ka disa gjëra për të cilat nuk duhet të kërkosh falje. Pra, katër gjëra i kam ndarë unë që duhet i përcjelli tek juve për të cilat nuk ke nevojë të kërkosh falje. E para është se të duash dikë sepse ke rënë dashuri dhe dashuron një person të caktuar. Dhe ti nuk e ke idenë pse ka ndodhur kjo. Nuk ke asnjë arsye logjike për këtë. Pra, të biesh në dashuri dhe të duash dikë nuk ka nevojë të kërkosh falje nga askush. E dita për të cilën nuk duhet të kërkosh falje është të përfundosh një marrëdhënie toksike, sepse nuk dëshiron të bashkëtosh me dikë. Bashkëtesa e detyruar nuk është vetëm siklet, por ajo dikur shëndrohet edhe në smundje, pra ki kujdes. Dhe nëse e ndërpret një marrëdhënie toksike, një lidhje toksike që nuk të bën mirë, ti nuk e bën këtë vetëm e vetëm që të shkëputesh nga ajo lidhje, por të mbrosh shëndetin tënd, të mbrosh lumturinë tënde, por njëkohësisht edhe të atij tjetri. Pra për këtë nuk ka nevojë të kërkosh falje. E treta, kur thua jo për diçka që nuk të pëlqen. Pra, kur kërkohet falje nëse thua jo, nuk ka sens të kërkosh falje nëse ti mendon të thuash po dhe thua jo, apo dëshiron të thuash po dhe të imponohet një jo. Pra, nëse thua jo për diçka, për këtë nuk ka nevojë të kërkosh falje. Dhe e katërta, kur e thua të vërtetën. Kur e thua të vërtetën, për çfarë arsye duhet të kërkosh falje, pash Zotin. Atëherë, pikërisht atëherë, duhet të qëndrosh dinjitos dhe krenar, sepse ke thënë të vërtetën, sepse njerëz të këtill kemi shumë pak në mesin tonë. Unë për momentin, gjatë kësaj shëtitje të këndshme këtu, ja si që shikoni, jam akoma në Zvicër, është një vend fantastik, dhe preferoj të vi të ri ullët këtu dhe të lexoj dhe të mendoj. Unë veçova vetëm këta 4 gjëra, ndoshta ti, miku dhe mikesha im, të kujtohen edhe gjëra të tjera. Mirë po unë, për këta 4 gjëra jam totalisht i bindur se nuk ke nevojë të kërkosh falje askujt. Ju uroj të gjitha të mirat dhe jam kurios se ndoshta mos vallë kam harruar ndonjë gjë tjetër për të cilën nuk ke nevojë të kërkosh falje. Jam shumë kurios në përgjigjet e juaja. Gjitha të mirat dhe falënderit që ekzistoni.